Policia e Shkodrës ka finalizuar operacionin e koduar itinerari duke vënë pranga një 26 vjeçar, shtetasi me inicialet KN, akuzohet për dhënje ndime për kalim të paligjshëm të kufirit. Arrestimi i u bë pasi në aksin rrugor Shkodër-Hanihotit në vendin e quajtur Shtojëri, ky shtetas u kap në flagrancë me mjetin tip Fiat që po transportonte 5 të huaj të vendeve të treta nga Bangladeshi drejt Malit të Zi, ku për destinacion final ishin vendet e Bashkimit Evropian. Pas shoqërimit në komisariat u bë marrja në pyetje emigrantëve, të cilët do dërgohen në qendrën e akomodimit në Babru, ndërsa materialet ju referuan prokurorisë rrethi gjyqësor Shkodër për veprën penale dhe një ndime për kalim të paligjshëm të kufirit. Policia e Shkodrës ka ndëshkuar me 3 milion lek gjob të reja pronarin e një restoranti, pasi u konstatua duke ushtruar aktivitet në kundërshtim aktit normativ. Shërbimet e komisariatit të policisë Vau të Dejës në vijim të kontrolleve të ushtruara në subjekte të ndryshme me qëllim parandalimin e përhapjes së COVID-19, kanë konstatuar një restorant në të cilin ishte organizuar një ceremoni festive në kundërshtim aktit normativ duke mos respektuar protokollet e sigurisë. Shërbimet e policisë kanë vendosur pronarit të subjektit, shtetasës AZ, masën administrative prej 3 milion lekësh si dhe pezullim të aktivitetit për periudhën 6 mujore. Policia apelon që të gjithë pronarët dhe administratorët e subjekteve që ushtrojnë aktivitet të respektojnë me rigorozitet protokollet e sigurisë dhe masat kufizuese me qëllim parandalimin e përhapjes së COVID-19.